200.000 familje që konsiderohen familjen nevojë do të marrin shtesë të drejtë për drejtë, të përmueshme, të pandashme të kontributit shtetit për ta. Një lajm kryeministri ju a dha, por megjithse e dëgjuan për rreth 2 orë, ende pensionistët dhe personat me aftësi të kufizuar nuk e dinë se sa do të përfitojnë dhe se sa do të paguajnë për energjinë elektrike. Sa do paguaj një qytetar për 1 kilovat në orë? As nuk u tha në terma se sa do të paguaj. Shefi qeverista do hiqet vetëm në fasha e për 300% është, për 300 kilovatësh, më falë, dhe të gjithë kjo pjesë do rritet, do shkojë në pension për shtresat e nevojë dhe ato që janë kryefamiliar. Sa do rritet pensione? Nuk ka shpreh shifra, sepse ajo do kohë që të diskutohet, se sa do dale qoftë kosta e sa do rritet e tjere tjere, do jenë më vonë shifra që aktualisht nuk ka shprehur fare me shifra. Sugjerimin, kryetari i shoqatës e invalidëve të punës, ja bëri drejt për drejt shefit të qeverisë. Mendoj që me njëherë mas heqjes së fashës, me qenë se përgjigjen e pyetjes e mora gjatë kohës që ju po flisnit, të jetë edhe marrja e masave, gërshetimi i masave për të mbyllur gojën edhe skeptikëve, edhe ne për të ndjerë atë kompensimin ashtu siç thatë juve. Por jo të gjithë kishin mundësi t'ia thonin fjalën e tyre kryeministrit. Kjo pensioniste tregon se megjithse priti gjatë përpara se listë qeverisë, nuk arriti të ishte pjesë e takimit. Neve duke menduar se ishte hyrje e lirë, sepse kështu ndan, kjo është hyrje e lirë. Dokumentat i kishim, dhe të pensionistit i kam akoma në çantë bile, edhe të identitetit, kartën e identitetit. Kur arritëm atje e kërkonin ftesë. Dhe neve thamë, ftesë nuk kemi. Paraqisnin një ftesë, ku diun se ç'ishte ashtu, dhe ata e verifikonin emrin në listë. Por cila ishte pyetja që kishte për shefin e qeverisë, zonja Lubonja? Pensionist me të ardhura shumë të pakta, çfarë do përfitojmë që të përballojmë jetën? Ngrihet nafta, ngrihet dhe bileta, mendo të ngrihet energjia, që në energji bazohen të gjitha. Se dje nuk u dëgjua një gjë e tillë, vetëm u dëgjua që duroni 3-4 vjet. A doroi unë dhe 3-4 vjet, zoti kryeministër?